Se i pa nominum, ti mund të lush lojë ekipi. I nominum du të lush vetë ata se. Ata du të rrinë. Ata. A keni pa një fushë të dhëmbëve? Ja. Pse ke frikë me debatu me Livjen? Ore, pse e prishe lojën? A keni pa një fushë të Pse ke frikë me debatu me Livjen? Nuk debatoj me persona që e kanë gojën e flliqt, që e flliqin me mu. Ma të flliqt se ti se kam unë. Edhe më fake se ti se jam unë, unë pak më jam vetvetja. Nuk, ha? Fake me fake. Ku është fake kjo për shembull? Për të të bëjona dhe për kamera. Po si e nxjerr Rogertin ti, ma thu çik. Kujto kjo se publiku jashtë është budalla, kupton, nuk ishte gjë. Kok, kok, ju dy. Si, si e nxjerr jashtë? Më shpjego. E di, unë i kam bërë llogaritë e mia, mendoj se kështu ka qenë e duhura, e kam bërë dhe s'kam nevojë t'ju jap juve llogari. Dhe kaq, unë e kam bërë se do ta nxjerr Rogertin jashtë e kaq. Po, po, për ta nxjerrë. Ka qenë ftohtë, ishte ftohtë s'durove dot edhe Mateo, Mateo lart te. Po, po, unë kam nejt 7 orë me akull këtu që s'ke nejt as ti o Miri. E kam nejt plus atje me dorë kështu kapo kam nejt të natën. Atëherë është Mateo Po ça Mateo, Mateo super ke tu nejt këtu. Pra. Unë e prisha se unë i bëra llogaritë e mia. Është ego brenda çiftit. Po mirë, po le të jetë lart me emër e unë çift s'jam me kërkën. Le të jetë lart Mateo, unë jam e lumtur për Mateon që është lart. Po je ti që s'je i lumtur që është lart Mateo, se unë jam shumë e lumtur që është lart Mateo. Po ti pra? He Livia, ça mendon ti Livia? Pse je tu hangër veten, je tu hangër. Gjysore? Po s'rri kur kjo moment që shef që i tjetër është superior dhe ndihet inferiore, kjo largohet. Unë kur kam dalë, kam dalë me 4 ditë. Ç'lidhje ka gjysore në po gjysore? S'ka lidhje po si s'ka, po ka. Ai është i preferuar. Gjysmë ore kanë pa, shpejt vrap. Një orë. Ata që ashtu. Ça bani ai sot, ty të ka lënë hije. Dhe me po këtë veprim ti e zgjove veten prap. O Rogert, mos më lën hijen askush se s'kam një me nejt në hijen e dikujt këtu mrena. Ta ke marrë si ti sot je të ul. Ti sot je të ul. Siç ke hi ti me qenë në hijen e mirë dhe mirë në hijen tonë. Po ti për verin Big Brother, për Mateo, e dikujt, a kupton? Ne bashkëpunojmë. Ne bashkëpunojmë. Edhe nuk kam frikë fare ta prish sfidën edhe dal kokë më kokë me ty. Se dhe po në qoftë se shkoj shme. Edhe dal kokë më kokë, pse s'u fute ke grupi tyre që fillim? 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 Po nejte dy orë Po pse nuk u afrove te skuadra që thash hajde këtu te unë? Pse s'u fute ke grupi tyre? Pse pse prishe ti? Pse ta prishish ti? Pse ta prishish ti? Kush e ke me prish? E prishi unë? Kush e ti me prish sfidën? I kam marrë vëmendjen, po po. Ta prishi kjo. A të thash, kjo kur ndihet inferiore bëhet shumë keq. Po pra. Pra ne po them unë që është xheloz se ai është më lart. Por tamam, tamam duhet me ja falenderu Malin që e nxori për kene. Bravo Mali.